Ndër 172 shtete, Shqipëria mban vendin e 71. Në ditën ndërkombëtare të fëmijëve, Save the Children ka publikuar raportin për nivelin e cënueshmërisë së fëmijërisë. Situata më problematike lidhet me kequshqyerjen e grup moshës nën 5 vjeç. Vendi ynë ka vlerësimin më të ulët me 23.1%, krahasuar me shtetet e rajonit. Organizata ndërkombëtare vënë në dukje se 8.3% e fëmijëve janë jashtë sistemit arsimor, ndërsa 5.1% e grup moshës nga 5 deri në 14 vjeç bën punë të rënda. Ne shpresojmë që qeveria e re që do të vijë, apo qoftë edhe partitë politike të cilat janë përfshira në një fushatë elektorale, të marrin premtimin sot që do të bëjnë ç'është e mundur që buxheti i shtetit për arsimin parauniversitar në Shqipëri të jetë në rritje. Pse jo të alokohet edhe 6% e GDP-së për arsimin në vend. Raporti quhet fundi i fëmijërisë dhe në fakt rreth 6.5% e adoleshentëve në vendin tonë e kanë mbyllur këtë etapë të jetës. Ato ose janë martuar ose bashkëtojnë, ndërkohë që 21.8% e vajzave nga 15 deri në 19 vjeçë janë bërë nëna. Për të adresuar këto dhe të tjera problematika të cilat shqetësojnë fëmijët, përfaqësuesit e shoqërisë civile marshuan nga sheshi Nën Tereza përgjat bulevardit kryesor në Tiranë. Dua të theksoj edhe një herë nevojën për sa i përket realizimit të gjithëpërfshirjes në çdo aspekt të jetës së fëmijëve dhe për realizimin e kushteve të nevojshme, sidomos për terapitë të nevojshme që në moshë të hershme për fëmijët me aftësi kufizuar. Fëmijë të shëndetshëm, fëmijë në shkolla, në kopshte, fëmijë me një jetë më të mirë. Kërkesat e tyre ja dërguan kryetarit të kuvendit, kryeministrit dhe kryetarit të bashkisë të Tiranës. Në letrën e përbashkët drejtuar institucioneve publike, theksojnë se pavarësisht premtimeve, për fëmijët mbetet ende shumë për të bërë.